Llopi është një vend që i run traditat gogja mirë, e që besa kom një që janë edhe gogja mikpritës. E për këtë arsiu në kom zgjedhë që në Përoda me ardhë në lap e me këqyrë se qysh po na presin ata. Oj, zoti shpis! A do në Mustafera, joa? Shëndetje, Fatan. A i mirë? A i lot? Mirë, falenderit, jo? A vazhdojna? O, hajte bëjron. Qysh ka shku dita sot, Fatan? Super. Së gjithëherë. Kom një që lopi janë gogja mikë frica. Jënë konë edhe këtë nëherë edhe jim të vazhdu traditën që ashtë. Po thu që përru një traditën, halo? Pa tjetër. Atash... Morë me bam që shë kanë ruë edhe nga përru të ashtë. Ta është propi ju kalzojmë nga krejt e qytetarëve se që ishë lopi e runë traditën. Shumë, shumë ardhje. A të mërësë nga rëmë zëvëte? Mërësë gjëta. O përshëndetje, o burra. A do një Mustafer? Shëndetje, a je mirë? A je mirë? Shëndetje, a je mirë? Shëndetje, a je mirë? Shëndetje, shëndetje, a je mirë? E vëllë, shëndetje. E, qështu po të pritë kanë lapë? E tash me të zotet e shtëpisë, se këta së pëdoj me në ndodhë, du me bo një intervjist shkurt edhe me i pyjtë se që shënë konë traditat lapë. Ose Fadila vëmë të regonë që është në pritë mështë në lapë? Mështë në lapë jënë pritë fort mirë, u e daukon gjithë shka për lapin. Kanë mësue njerëzit, kanë organizue luftat e para që jënë konë, pe ju edhe për para nuk këna pasë ku, po u me dhe vesë në përru edhe jënë të buë njerëzit dhe i kanë buë një organizim pa morë parasysh gjithë shka në edhe buë. Edhe tash, edhe na sitri, që jena pak, që na kanë shkuat atë portën, ne kanë njën si amanet, u edat mës me i hup, me i pasi u edat se në edat biseduhet ma mirë se zdëkun. Ka u edat në lapë, ka u edat mira, ka edhe u edat vjetërën e për bjesh kanë ma të fejla pak. U edat që jenë konë edhe për para, kena edhe këtë dikun në rafsh, jenë dhe u edat vjetëra, edhe zdëherë jenë botë bimet në për u edat, se nuk në pas të tërkun ku. U e da u konë gjithë shka. Fatan, e mura vesh që odan me ndërtu këtë ode pas një të pas amanet. Amanet për të porve. Që është pëndin një tash që e keni ndërtu? Shumë mirë, njëm shumë mirë se i kena mojë traditat brez bas vrejzi. Ka pas babgjyshi, baba, tash babgjyshi e kalon amanet babës, baban e kalon neve, që më smihu këtë tradita. Kështu që e kena ndërtu edhe në udën për mimoj traditat e babgjyshit edhe babës. So shumë ku shpenzeni në udë? Shpenzojmë begi ku shumë, sidomos dimnit, jem fshati begi i malë, po çdo vit të bëhem komplet fshati këtu dhe bojmë neja, bojmë pleshë si këti në herit, jë luja me filgjona, jë dëvërgjek, jë sha, kështu që kalim shumë mirë. Për rëndësia udave është, tepër është e mirë me mojtë rëndësinë e udës se qysh ka najtë parë të unë, për shembol, kam bo më abete të rëndësinë shmeje, qysh mja bështë të anek ne, kështë që tash edhe na përmëndohem në hopa ty në me shku në traditën që i kam pasë. Ka përë që mështë e kështë në hopë? Konë ma mirë për pora që ka nejtë qështu me një dhomë krejtë burrat bashkë, ata është që po përzijen edhe burrat edhe grotë. Jo, vallohi, bacë atër ma mirë o konë. Se po thu që konë ma mirë atër? Se atër fakultetë që kështu qita është nuk ka posë. Ka posë zinë të meqëm.
jenë kondishëm. Edhe burrat, kur kanë bo lahtit, ashtë që shpëbojmë në ti me këta shukët krejt këty, që ka thonë besa, besë, kur ja ka thonë besën e fjollën, ati nuk o dolpe aty në burrave ma. Me e mu besatu me dikon jakur. E për ata mu më duket, edhe atërë konë manë. Apo më tregoni që kena me lujtë qëtash, të dhëna me lujtë një lojë populore. Kena me lujtë lojë në filxonat të në herit. Edhe filxonat në herdhen. Qëtash kena me mshef, kam me mshef ta kukrën, edhe ma kena me lujtë kukrën me gjithë. Dyte e së të kemi mshu, në filxon e hup lojnë. Uba. Nëse hup lojnë, ma kena mshu me të knu. Nëse jam mërmen një ajo që jeni të meqën, moni me hjetë, me siguru, por me mshu të ishte ma shlirë dhe. A në vesh me hjetë për e një? Po me qëllu prisa u blojnë që. Shto se kua ta pa, pa. Rëzikojnë. Së në vëtë më të ka dhe burë. A e të vejë këtë qëto. Emi kure geni se më shokë mërë kure gen mi se më pëllojen me gëlluje mi e gëti të mërë mi e gëti ditë më që kena më muë orë rushdo kam kalzue, sa t'jet nata, keme t'knue. Ore leo, dosti jone, ty na faka, hic po t'shkane. Shemariti, njëm kodaku, shemariti. Ta shumë me Vacin Sale dhe me Vacin Bebe, dy rapsot vjetër të lopet. A guzemi jo thonë vjetër? Shorë drejsh. Ja, plak, jo, ta më puna. Këto nodën e ju i pëmbjen me ju afru se cilit, se me se cilin po kam qka me bisedu. Ju keni vizitu shumë Uda. Ose i ne konë rapsu Uda paqore si ju karo me konë shpesh nga për Uda. A po më të regon, sot mërmolli tash për ato mbledhit që në konë atëherë. Mas pori për të regaj për traditën e Udave, ke biseda në fillim. Edhe, unë e maj me në pej vazhdije këna pas Udë, e din edhe këse kujshdije këna pas. E arsin për para në eshin ka dy javë më safirë. Jë një ditë e një natë për ka dy javë. E këmë pas babgjyshin, thej kja përse që shpërrini ka dy javë për. Ka marrë një kë, s'ka më të mjetë më shku kërkunë. Dhe shumë, gjysh, pse? Dhe ke pa shkanë, vjenë, shkanë të kojshia, të shokua, të mikua, të dikun me hek një mëzdi, merë shtatë edhe këthesh, shkanë ma. Edhe aj vjenë të ti, merë një shtatë, të shkanë, zvjenë ma, e që rrinë shpitve. So ka ndalu datë në kalumen me këto tash, edhe pse po të buve me shtu në ashtan të rollë? Zakonit e pora që një kumë me tashme, ndryshojnë shumë. Një në duke të e përshme me mjerë që kënë, se në i të kominstojnë e kuve. Ju duke në ryshi. Për para, u bo dasë ma nëda, burat në kënë nëdë, kanë bo dasë më këna të armë e gjimë e shmëse. Gratë të shpia, që shtu kënë në tërë. Tash, u në shku ke punë kejti në bo bashkë. Nështë të ma mirë, për që njësë, njëve së në duke që është ma mirë, që është më mësuna, me qatë tradit, me qatë tabja, me qatë. Po falem dhe se erë që lirije, jemi është lirë edhe shkojmë po do, më rrimë që është kemë qefë. Nëse si u mënoj, ma vënë, po kom qefë edhe juve dëve mjë unitu e kënu ka një konë. Nëse si u mënoj? Ma së bëngu në tashë më këtë. Ja, be që është mënoj, a thënë fillim që si e nga plokë.
Ja, ai ka thonë në ja. Ne për mua, për mua mësu që s'mu. Mare popullë si në gëzash malit, historit një shqiptari. E këm pasun edhe vlaun, e kemi kënu me këtë salijin bashk, pa i e kësh pas jetën ma shkur të deq, edhe ma i rio se unë e u konë. E ishëm një darësëm në Bradasha, kemë Bradasha. Edhe unë nesëm në pronën të ejnë në përdijë të parë, ku që aty në Alanë. Edhe në tash kishu më shku për Prishtinë, vim stacion të autobusave, kur vim aty, thëm ati u lau, thëm, t'il thëm, në tretuar që aty këshirë nalën e kera, diqka se s'ka, të bësku me ditë kur ka. Edhe delaj, tash pjell që dërën kereve, po, i kishin ata punë të vjeta se nalëshin, unë edhe këtë i nejtë në bërë aty stacionit. Edhe tash vjen një unë e nalë kerin edhe po thët, aj vlo, thët, po na bën e me dërë, thët, hajdi, hajdi më hinë kerë. Unë edhe këthej kryet me i thonë këtina, hajde, kështu pe që ish mrapa, kur pe këqyri vetë që ta e nalë. Edhe u hutova, apo besoni u hutova me e ta thash ku e boni për e një këto gazdvacër kështu mëre. Së disha se unë edhe pe këqyri unë e krejt hupa. Në atë moment që e boni për e një me i herë gazdvacër, se pa isha unë që uronë shakë. Si ishë kom posë? Edhe... edhe... Fati tina kjo edhe nuk unë këgja kështu i ronë edhe. Fati që qëllaj i let, e sharkia, i kishmet kështu më në tepër, bisht i knej edhe knej, edhe i shkop në ta. Po une së më kanë shku me që është sharkia aty heq, veç ty këqysh që shë boni për e nija kështu. Edhe po ma banë, thët, po kapëm, thët, qapëm këqyrë, thëm. Po pësan shakt ja, thët, po, thëm, po, po, për mua, thëm, po, unë menova që ka bo zëti dva gërgjëtyrim. Pa një 17 ke këtë me të bleva një kërtimin personal, do isha me bo surprizë në shpe. E thras një mikë, si një ke kjerit është, i këmë bo parët me bleni një kjera, po ma në zjedhat, po ke këtë me të pi bishkur të bleva, të harë tash kodrë strima për pjetë, në unë në telefon. Tha, ku jetë është në autobus? Tha ne, thosh, pëse qa bo, thë, jetë, thë, dhe kokrat kresë në mi blidhësh, hajë se zbriti për 4 cent, nuk ka problem. Edhe, kur vi ka në krytë vranjirë që ka në alë në kodër, atëherë kënë Albana Market, për bo, thë, në janë 2 banatur aty, dhe pe parkire e kjerën aty, pe la dhezën, 4 tërgu dhezën, pe nga i prejnë e dorës, pe i pi bli banat, u mësu trunit të janë me autobus bardhash Prishtinë, pe la kjerën, hop, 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 pres autobusën atje. Po një 3 minuta, 4 fati që sora autobusi. Pesha, aja e banaturës, po ma bo me dur. Sa shka mundet me po, sa shka garam kusur ka gabue. Edhe truni s'pe kap, ta shunë jam me kjerë. Edhe kër shkojt e dhe në falja, bo me t'pi diqka, dhe shpor, no. Ta kemi që t'kjero, kërë më ka thunë, a kemi që t'kjero. Sa shka po t'pengano, dhe shse vjeni autobus, ma bje i kofer, sa shse s'po kam ku me lona një. Sa, jo, tha, jo, tha, lojan, tha, veç, tha, shë mos e haru, tha, ma puna pe haru i kjerën. Edhe, aja më bëna atërën e fëp në kjerën, edhe pejsh një. Yeah.
faleminderit. Natë.